Më thonë, nuk është asasioni ka orë, si më thonë, si diçka prej qelit. Piknisi ati vjen prej pakus atisorit. Dhe unë nuk për të gjykoj sa të vishë për thëmë që procesi ka i sëri. Nuk është. Ju keni thonë në shkurt, prapë si keni du deklarata interesant në shkurt vitit, këti viti. Keni thonë që edhe qështë asasionit ka qenë pjesë e bisedime më vjen, por thot ne kemi arritu që për mes pragmatizmit politik, thot mos me leju. Dhe me thonë të heqim nga tavolina. Dhe me thonë, ju e keni largu asasionin nga tavolina e marveshës në vjen, dhe e keni sjellë në tavolinën e Brukselit. Paka shumë... Kryetari, jo, ish kryetari, le dëkës kryetari nderit, vitin 2015, tane, aja prej vjene si e që ka prunë Bruxelles. Dhe gjo, si është sjellë, nuk ka qanë. Në procesi ka dhe histori, për njëjtë në kosh mirë me e pranu, dhe është në regull me e pranu. Nuk është pjesë, dhe gjo, sot, aja që qymë nga paka otisarit, është kushtetut e Kosovës. A o vërtet? E vërtet, aja nuk është bërë pjesë e kushtetutës. Në atë ku, paka shumë identike, kanë qenë kërkesat e Serbisë për asociacion. Ata kanë qujtën, nuk e kanë qujtë në atë ku me këtë term, jenë mundu me gjithë një term. Termi asociacion është morë nga Konventa Evropiane për qeverisje lokale. Si term, ne e kemi morë atë term, e kemi pranuar atë term. Sepse është konvent për pushtet lokal. Për këtë Evropën. Atë do të thotë po bajtohet me procesi ka histori. Se ne kemi themeluar komunën. Jo, e kemi largu, ne kemi mirë. Kan themeluar atë tjetër. Jo në pranim si kompromis, jo bëhet komuna. Me largu. Mandej kanë kërkuar që këto komuna të lidhen, procesi do të vëllon ka histori. Ka shumë me nisma asoci, kanë nisma këto komuna me shumë interna. Ne kemi largu. Si të pa qëndrushëm kërkesën me themelu asociacion Kosovë. Kemi faktu. Kemi thonë nuk mundemi. Dhe kompromisi jonë ka qenë që sot për ta konfirmoj edhe njerë. Për me largu atisari pej dokumentit, themelimi në atë kohë të asociacionit ka qenë detyrat asimetrike për arsim shëndetësi dhe themelimin e tri komunave që kemi bënë juglindje. Pse kemi bënë juglindje? Se ka pas banor atje ma shumë dhe dyte kemi largu lidhje teritoriale të komunave eventuale në mes Kosovës. Sepse ka pas propozim me bënë komunë në Vushtri, me bo komunë në Obileq, me bo dy komunë në Fush Kosovë, me bo tri komunë në Regjion Prizrenit, me bo komunë në Juglindje, dhe Serbia ka pos 21 propozime për komunat të reja në Kosovë. Krejta me lidhe teritoriale. Ne kemi mëri me faktu, me qatë pragmatizëm, me tonë. Dhe gjo, arsim shëndetësi, po pajtomi që shërbimet me që ma ofër për këto komunat, por e kemi po në komunën e emnume, kemi thonë, për veri, Mitrovica, në spitali Mitrovicës ofron shëndetit sekundare shërbime, Universitetin Gjuhën Sërbe për studentët atje, dhe për juglindje në shtërp një spital eventual, që su po kur. Kemi emnu komunën, nuk mundet më ndryshu, sepse është pjesë e asaj marveshje. Tani nuk ka ndodhë asë gjo, sepse edhe universitetis s'ka avansu, ata nuk e kam pranu pakon atisarit, edhe spitali ka me në gjendje në njëjtë, në një anshëm kemi e frundit së të sërë. E vërtet është, në Serbia vazhdimisht shtu i ka pranu, i ka morë të mira të përveshës që i kanë përmenu dhe si kanë përmenu tjerë. Se do duha tjerë pak edhe kërstishtë vetëm shkurtimisht haziri një gjithë të qartësojmë. A është e shmangshme ose ishmangshëm si proces, si marveshje, a mund mos bëhet asociacioni, a besoni se Kosova do duhet të ndjek këtë strategji, që me një varforme ta parandaloj në një ose tjetër në formë. Po i referohet kutit si kërën. E vetë mja rrugë mos më bo asociacionit, sepse ne kemi lisht të ratifikum, marveshën ndërkombëtare të ratifikume. E vetë mja rrugë është që në gritën kuvend. Kundërshtu si i kësaj marveshje, me sjellën kuvend me abrugu me 2/3. Kjo është e vetë mja? Po i vetë mja kundërshtu që ka qenë, i kësaj ka qenë Zoti Kurti. Ai nuk e ka sjellën kuvend me anullu, por ka bo veprime, ka ju në dialog edhe ka bo marveshje 3. Tani nuk ka alternativë tjetër, sepse është obligim ndërkombëtar. Çdo lloj vonese o ka më qenë madhe dhëmshme. Tani mund të diskutojmë pse Zoti Kurti s'e ka pranuar kuvend me nxjerr para provimit LDK-n apo PDK-n, më thonë, po ju e keni ratifikuar, keni bërë vota. Tani unë e sjelli për me avrugu këtë legjislacion, sepse unë nuk kam besuar, e kam kundërshtu me çdo mjet, me çdo formë, i kam 52% on board ose kundër meje. Zgjidhni. Kjo nuk ka ndodhë. Natyrisht nuk është e lehtë që shpesh pegojone, sepse është një në partneritet ndërkombëtar, i konfirmum që ne nuk mund të sillemi bashkë sovran edhe të pamvarun në këto çështje. Dhe kjo është e kryesore. Kërsi, kushtën veç shkurt... Urdhro, ajtë, po në regullë. U këthujmë pak në histori.
Shumë shpes ka pas interpretime që kjo ka qenë edhe një obligim nga Vjena. Është e vërtet kjo sepse ju keni qenë pjesë jo, e atyre negociatave? Nuk është obligim i Vjenës, në Vjenë e kemi rëzu për toke, nuk është përfshin në aneks. Pse u këthy, shka ndodhë? Ndodhë, kjo ka ndodhë, sepse Serbia në Vjenë, në rasin e përmbyllës, mos harroni kur është përmbyllë, pakoja, zoti Artisarit, pakun e ka miratu edhe Federata Ruse. Për disa javë, ajo pako ka qenë e mbështetur pe grupit kontaktit. Në Moskë, kur është prezentu, nga zoti Artisari, është thonë që ne kemi pas përfaqësues në bisedimet Vjenës, kanë qenë dy përfaqësues aktiv, një emisar i ministrit jashtëm edhe një përfaqësues i prezidentit Putin. Kanë qenë në grup të negociatave. Sukur që kam pas Frank Wisner, ka qenë emisar amerikan, edhe Jeffrey, ambasadori i sotshëm, ka qenë. Tani, 6 javë mas sajna, në St. Petersburg, prezidenti sërb Tadić, ose kryeministri Koshtunica, edhe ministri jashtëm Jeremić, shkoj në samitin e St. Petersburgit dhe e bindin prezidentin rus me ndru qëndrimin raport me Kosovën. Dhe ajë që ndrem ka pas një kostë që Serbia me subordinim politikin e jashtëm me Rusin. Sepse ato parti dhe ato forca në Serbia ju në ledzu si forca pro-Bruxellit, pro-Evropiale. Kërstiq. Tani, kjo këthim ka ndonë në takim dhe ma nej nejmë njëftu zyrtarisht për mes zavendësit ministrit jashtëm Rus, edhe me një vizit që e ka bon Prishtin, edhe prezident Artisari që e grupi kontaktit nuk e ka unitetin, sepse Federata Ruse ka ndryshu që ndrem përshka kërkesës Serbisë. Kjo është e para. E dyta, u kriju në mbyllën e pavarësisë në Bikqyrun, Ban Ki-moon-i sekretar i OKB-së, ndori e rezolut 3, që ta tashë të tutje është problem që Kosova me Serbinë proces dialogu du të hapë me ndërmjetësimin e Evropianëve. Edhe hapi 3, aja që ndodhi, filloj me trafikim të organëve, përfundoj me kur gjëheq, po themelimi i dhomave të specializume. Këto kanë qenë ato. Tani, Serbia nuk kanë ndryshu në doktrinë kur gjo. Dokumentet e njëta, platformën e njëta e ka të negociatave. Kërkesat i ka pas gjithmon njëta. Në më praktikë, zoti Vučić veç është në rru. Ka fitu zgjedhjet me Kosovën, përshkak që ka fajcu dikan që ka unë Kosovën, dhe ato zgjedhjet të fitume, më ndej gradualisht ka shku dhe ka ndërtu doktrinë për bashkët, me kishën, me akademin, edhe me partit politike, lidhur me menaxhimin e këti proces. A është leximi?